Njëri për ditëve pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i pa sahabët ishin mbledhur në xhami. Edhe i pyeti sahabët, "Ma ajlesakum?" Çka ju bëri juve që jeni naltu, po jeni ulën, edhe po rini në xhami? I ka pyetur pejgamberi sahabët. Pejgamberi tha, "Jalasna than sahabët, jalasna nadhkurullaha wa nahmaduhu ala ma hadana al-islam." Ata thanë, "Ja Rasulullah, ne jemi ulë në xhami, ina të përmend Zotin, edhe jemi të përfamduru Allahun që na ka udhëzuar në Islam." Pra dhe me thonë, alhamdulillah që Allah na ka udhëzuar edhe kjo dhikr është. Edhe thotë ki, "Wa man bihi alejna", dhe Zoti na ka nderuar me ty o pejgamber. Thotë jemi ulë në xhami dhe ne këtë mohabet po e bëjmë. Ina të përmend Zotin, ina të përfamduru Allahun për udhëzimin që e kemi, edhe ti që të kemi si pejgamber. Sahabët kështu janë ulë në xhami. Pra sa tha, "Allahumma ajlasakum ila dhalik", pasha Zota, vetëm për këtë punin e ul, nuk keni pa ndonjë arsye tjetër? Pejgamberi sa tha, atë sahabët thanë, "Allahumma ajlasna ila dhalik", pasha Zotin o pejgamber, nuk kemi ul për asnjë send tjetër, vetëm për këtë arsye. Jemi ul më përmend Allahun, me famëndu Zotin, edhe me famëndu Allahun për që ti të kemi si pejgamber. Çfarë thon pejgamberi sallam? Tha, "Ama inni lam astahlikum tuhmatan lakum." Tha pejgamberi sallam, pasha Zotin, unë nuk kërkova nga ju betoni që nuk ju besoj juve. Nuk e kjo arsyeja pse ju thash kështu ne. Ju pita më vonë. Po tha pejgamberi sallallahu walakin atani Jibril, por tha pejgamberi sallallahu më erdhi Jibrili alayhis salam, fa akhbarani anna Allah yubahi bihim al-malaika. Tha unë veç desha më kallëzue që erdhi me laça Jibrili alayhis salam dhe më lajmëroi dhe më informoi që Zoti krenohet kashim me laçë me këtë ndejen e juve. Pra më ndeja e mezhlisë. Këtu e kuptojmë që këta ndeja në veçanta, me mezhlise ku mësohet Allahu, ku mësohet feja, ku mësohet suneti, ku përmendet Allah, ku famëndohet Zoti subhanahu wa taala, pra janë më thonë ndeje të veçanta.